Mirëmëngjesi të dashur shiques. Nisim emisionin Mirëmëngjes për ju. Emisioni përmban tregime dhe video të punonjësve që zgjohen herët që në mëngjes dhe që nisin punë në punë të ndryshme. Sot në emisionin do na tregoj eksperiencën dhe dollit në punë një punojse e cila ka eksperiencë në marketet e rrobave. Tregimi saj që shërak është dhe i detajuar në detajet më të imta të punës që bëjnë. Sidoqoftë, ndiqeni se do kënaqeni siç bëjmë ne të studios kur e incizum. Punojësja e nis tregimin në këtë mënyrë. Enderuar relaksi dhe ndjekës të këti programi. Mirëmëngjesi. Po ju tregoj edhe unë rastin tim. Në marketin e rrobave të qytetit ku unë punoj dhe jetoj. Jam një zonjë e cila jam punësuar në këtë market që tash 4 vite. Me njëherë sa po mbarova shkollën. Jetoja në qytet dhe punë në profesionin tim s'kishte, por vendosa të kërkoj punë diku tjetër. Dhe vendosa të punoja në këtë market basi kishin ofertë pune. Basi unë joha me kushtet e punës e pranova punën dhe nisa të punoja regullisht çdo ditë. Në fillimet e mia në këtë punë nuk ishte shumë e lehtë, se s'dija si të sillem e si të kem respekt për mështerit ose blerësit e dyqanit. Me gjithate ishte aty shefi i cili kishte përvoj pune dhe na sonte çdo detalj që ne si dinim. Dal nga dal umsova dhe e përvesova shumë mirë profesionin e ri si shitse. Isha e aftë. Aty me mua po ashtu punonte edhe një kolegja ime që ishte më e moshuar se unë, por edhe ajo së pari herë punonte në market. E se dinte më shumë se unë. Dal nga dal nisa të njihem edhe me blerësit, të cilët nisa ti respektoja të gjithë dhe kjo më bëri që të kem më shumë të ardhura, se më jepshin bakshish kur blinin. Shumë blerës vinin disa herë në javë, disa blinin e disa kinse po blejnë, e ndërko e dia që vinin të më shihnin. Dalohesha, isha, por edhe unë e dia se përse vinin, dhe silesha edhe më shumë që t'ju tërheqa vëmendjen, sa që zduronin dhe ikshin nga mërzia që s'poja arrinin qëllimet të tyre që kishin në kokë. Por koha kalonte dhe on i bëra plot një vit në këtë punë dhe tani isha punojse me shumë përvojë, që i dija të gjitha të mësheftat e zanatit. Shefi ishte edhe më i knaqur se s'kishte nevoj të na qëndronte mbi kokë e ta na kontrolonte çdo herë se apo gabonim ndo një send. Siç e theksova, një blers disi filloj më shumë të ma tërheki vëmendjen.
dhe unë nisa ti afrohesha, ti shërbeja më shumë dhe kështu, her pas here ne binim në kontakt dhe ai vinte se kishte një qëllim. Po një dit vendosi të ma thoj që s'kish gjumë mbrëmjeve, se gjithë një mendon të në mu, duke menduar vetëm se si të më ketë, dhe fliste e fliste, sa që duaj ti thoja dilë se po vjen shefi. Një dit vjen dhe si dit e tjera me lutë që tja gjeja një palë roba të mira, se i dua tha prej shijes sate, se si do mi zgjedhësh. Edhe unë i them kësaj kolegës sime që ke me ken e vëmendshme, që mos të vinj shefi se diçka kam dërmend. Sot të bëj në kabinen e robave. Hëmë i thot se mos po luan mendesh e po t'i pi sora mendet. Ti them vetëm bën atë që të them unë, dhe të jesh e vëmendshme. I gjeta rrobat për blersin që mua më dukeshin që do t'i pëlqenin. Sa po të ja tërgoja, e thras që hajde në kabin dhe provoj se rrobat t'i kanë gjetë që të shkojnë mëse shumë ti dhe mëse miri për trupin tënë. Erri dhe mbeti pa fjalë se i pëlqyen shumë dhe me tha pas ke shije se mi ke zgjedh ashtu si që mua me pëlqejnë, por dua ti provoj a me bëjnë për malësi. I them hynë në kabinë dhe mbyll derën dhe pas 2 minutave me thret, hajde qyri si me rinë. Qela deren, por ajsi kishte vesh akoma, por ishte pa asgjë dhe me veshtronte. Unë zdia shtë veshtroja me par, se u habita, por i them, vishit ti shoh. Aj i veshë dhe duke shumë mirë, sa që i them, nëse si blen ti, po ti blej, unë e ti bëj dhorat. Jo, tha, se kam para mjaft. Tani veshë rrobat, tuaja se po ti paketoj këto të rejat. I lash kohë pak nja 2 minuta, dhe tani hyra vetë, dhe s'kisha mash të daloja, se e kisha një qëllim. Shoqësime i jap sinjal që të jesh e vëmendshme dhe unë hyra brenda. Dhe me njëherë nisa veprimet e mia. Ishte gati sikur të kishte ditë dhe sube pasua fare, por qëndroj mirë. Diku mbas janë 20 minutave, e ndëgjoja zërin e shefit mbas dere dhe me thot që çke që po rënkon aq shumë. Nuk e di se si në atë moment u ndjeva, por i them që po paloj disa rroba që kanë lanë blersit këtu në kabinë e po bën vap. Qele thot deren se po të merret fryma nga nxehtësia. Mbas nja 2 minutave e qela deren dhe këtë e kisha mshefur mbas deret dhe i them kam pun akoma edhe nja 2 minuta. Ani tha, vazhdo punën, por deren lere qelë, se sisht kur gja, se s'ka pluhura e të bëjnë dëm gjitha të pluhura.
Iku pa ditë kur gjën se qka po bëhet, dërsa unë vazhdova punën se zdoja ta leja për gjysë, derisa e mbarova, ashtu si gjduhej. Blesi iku në punën e vetë, i mua robat, i paguani dhe me la një bakshish të mirë. Mi ke zgjedh robat si kur ti kisha zgjedh vetë, me thotë, dhe doli i knaqër, me falenderoj dhe u largua, dërsa kolegja ishte skuq sa që s'po merte do të frym si duhej. Qke i them, po si mo qke, mua gati sa s'me la fryma, kure pash shefin. I them që ti akoma zdin me qfar kolegeje punon, dhe i them që unë për këtë ja përqesi, vazhdojmë punën se kemi akoma i them punë dhe të mbarojmë punën që kemi për sot. Kjo ishte një ndër ndodhit e mia në këtë market. Shiqus të nderuar, kjo ishte historia e një punojse të një marketi rrobash. Juve ju faleminderit që ndiqni kanalin ton. Vazhdoni edhe me tutje, se do keni histori shumë të mira dhe të reja.